Temperaturat e përshtatshme kanë shtyr qindra qytetar Durrësak dhe jo vetëm të kalojnë fundjavën në ambient të jashtme për të shijuar të ngrohtin e këtyre ditëve. Plazhi i Durrësit ka thithur numrin më të lartë të vizitorëve, të cilët kanë nisur ta frekuentojnë atë që në orët e para të paradites. Një shëtitje përgjatë bregdetit, zhvillimi i aktiviteteve të ndryshme sportive apo edhe një kafe ka qenë këto disa prej mënyrave që qytetarët kanë preferuar të kalojnë fundjavën. Durrësi ky ka qenë aty është. Ne Durrësakët ti këta kemi. Kjo kënaqësia jonë ti si Durrësak. Ne frekuentoni shpesh? Uf. Çik kur kemi çka kalamajt vegjël dhe dhe të shit. E frekuentoni shpesh ajo shkollë mirë? Shumë, se mos kur e shkoj bukur ne dalim gjë gjithmonë. E frekuentoj pasi se ne jemi pensionista dhe s'kemi ku të shkojmë edhe lëvizim. Po shpesh se futuri. Tu plasham. Sa herë janë temperaturat e ngrohta mbi popullohet plazhi? Shumë. Shumë pa mas. Ndërkohë edhe shëtitoria Taulantia këtë fundjavë ka qenë e populluar nga një numër i madh qytetarësh. Pjesa më e madhe e tyre kanë shfrytëzuar ditën e ngrohtë për të shëtitur, ndërsa shumë të tjerë janë drejtuar restoranteve të vendosur për gjatë shëtitores. Kjo ka bërë që lokalet e shërbimeve të rrisin ndjeshëm frekuentimin, kryesisht në orët e mesditës, që është edhe piku më i lartë ku qytetarë të moshave të ndryshme bëhen pjesë e bareve në Durrës. Gjatë dielave vetëm, se gjatë javës jemi në punë. Shumë mirë, shumë mirë. Sot ishim në kishë, sepse ne jemi të kështerë, kështu që mbas kishës dalim edhe kalim një kohë mirë së bashku. Ngrohtësinë e këtyre ditëve, megjithëse në stinën e dimrit e shijojnë edhe fëmijët të cilët i gëzojnë lojrave të ndryshme, të vendosura për gjatë shëtitores. Ndërkohë krahas këtyre ambienteve, lulishtet e qytetit janë një tjetër vend i frekuentueshëm në këtë periudhë, ku vjet re një prezencë më e madhe e qytetarëve, kryesisht e moshës së tretë. Edhe zona turistike e Curilave ka marrë një tjetër pamje këto ditë, duke u bërë në këtë mënyrë mjaft e populluar.